Për shëndetë mjësërri së bashku, vim dhe në sëmëndimin e drejtë për drejtë, këtu në report televizion në apsirën e flesht informativ të orës 8, ndajmë spari në gjarët kërësore. Spaga arestuar presidentin e partisë Lirisë Ilir Meta për korupcion, pastrim parasht dhe fshehje të pasurisë, me të njëjtat akuza la Monika Kryemadhi në detyrim paraqitje. Çifti akuzohen se ndër vite kanë përdorur pushtetin për të pasuruar në mënyrë të paligjshme dhe fshehen burimin e tyre duke përdorur edhe familjarët. Ilir Meta ndikoi si ministër tek QSD-ja dhe fshehu deklarimet tek lobimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mënyra arrestimit të Ilir Metës ngjalli polemika. Rrethimi makinës nga forcat operacionale të policisë u quaj të rëmbim nga opozita. Policia sqaroi se shoqërimi me forcë është imponuar nga vetë Meta që refuzoi efektivët të ekzekutojnë vendimin e gjykatës dhe i ofendoi ata. Në operacion nuk pati asnjë agent të BKH-s. Tentative Ramës dhe drejtësisë për ta zgjësuar i varet para zgjedhjeve i quajti opozita arrestimin e Ilir Metës. Ish ambasadori i Bashkimit Evropian Romana Vlahutin, themeluese e reformës në drejtësi, tha se ky ishte mësim i madh se me drejtësinë e re nuk ka të paprekshëm. Politika sot po shkon drejt degradimit, ka thënë kryeministri Edi Rama në takimin me aplikantët e deputetit që duan. Për Partia Socialiste, tha Rama, ka detyrën që të udhëheq ri për të rritjen e politikës. Ndaj ish deputetit arrestuar të Partia Socialiste, SPAK veçon akuzat të rënda pas zbërthimi të bisedave në Sky ECC. Zbulohet se Jurgis Qyrbja njoftonte kriminalët kur policia ishte në operacion për t'i kapur me styrë Altin Hajrin në kërkim për vrasin e Jan Prengës, të cilin e strehoi dhe shpëtoi nga policia në këmbim të votave. Qeveria italiane ka përditësuar listën e vendeve të sigurta nga ku vinë emigrantët. Ishin nga lista Kameruni, Kolumbia dhe Nigeria, duke shpresuar që t'i hap rrugë zbatimit marrëveshjes me Shqipërinë që të sjellë emigrantët në Shëngjinë e Gjatër. Sonte rikthehet Champions League, kompeticion evropian më i rëndësishëm për klube me ndeshjet e tretë të fazës së ligës. Milani është i dënuar të fitojë ndaj klub Brugjit, spikat Real Madrid, Borussia Dortmund. Ndeshje të tjera interesante janë PSG, PSV dhe Juventus Stuttgart.